Përshëndetje, pyetja. Forma gjeometrike e molekulës së metanit është A. planare, B. lineare, C. tetrahedrike, D. cilindrike. Atëherë, pyetja ka të bëjë me formën gjeometrike dhe konkretisht për molekulën e metanit. Forma gjeometrike ç'është dhe pse është e rëndësishme të studiohet? Atëherë, shumëllojshmëria e gjendjes agregate të substancave dhe vetit të tjera të tyre varen nga lloji i lidhjes ndërmjet atomeve, por edhe nga vendosja përkatëse atomeve në hapësirë, pra nga ajo që quhet gjeometri e molekulës. Le të japim një ose dy shembuj të thjeshtë për ta sqaruar akoma dhe më shumë. Kështu, dioksidi, karboni dhe uji janë dy molekula, të cilat janë veti të ndryshme, megjithse janë të ndërtuara nga tre atome, secila prej tyre tre dioksidi i karbonit dhe tre uji. Do të thoni, po mirë, përgjigjen e gjejmë tek forcat e llojeve të ndryshme të bashkëveprimit molekular, por lloji i forcave të bashkëveprimit ndërmolekular varet nga çfarë? Nga gjeometria e molekulës, për të përcaktuar llojin e forcës së bashkëveprimit ndërmolekular, duhet të njohim llojin e lidhjeve ndërmjet atomeve që ndërtojnë molekulën dhe njëkohësisht organizimin e këtyre lidhjeve kundrejt njëra tjetrës në hapësirë. Sepse organizimi i këtyre lidhjeve kundrejt njëra tjetrës në hapësirë do të përcaktonte një simetri ose asimetri të shpërndarjes së ngarkesave dhe në bazë të kësaj përcaktoj nëse molekula është polare ose jo polare, ose një shembull tjetër. Butan dhe metil propan janë të dyja molekula të cilat kanë mas molare të njëjtë, numër të njëjtë atomesh, karboni dhe hidrogeni, por pikat e shkrirjes dhe të vlimit janë të ndryshme, ashtu si kurse janë të ndryshme dhe pikat e vlimit të dy molekulave që përmëndëm pak më përpara. Uj, 25 gradi lëngët, ndërsa dioksidi i karbonit i gast. Pse? Ku do të gjejmë përgjigjen? Forcat e bashkëveprimit ndërmolekular janë të njëjta, pikërisht në orientimin e ndryshëm hapsinor ose në vendosjen e ndryshme kundrejt njëri tjetrit të atomeve të karbonit në hapsir tek butanin në krahasim me metil propanin. Atëhere, vendosja gjeometrike e atomeve të lidhura me një atom të caktuar do të varet nga numri dhe lloji i çifteve të elektroneve në shtresën e valencës së këtij atomi. Kur themi numër dhe pastaj pasojmë me fjalën lloj, çfarë kuptojmë me lloj të çifteve të elektroneve rreth atomit me të cilin janë lidhur atomet të tjera që ndërtojnë molekulën? Lloji i çifteve është 2, çift elektronik lidhës, pra 2 elektrone që ndahen ndërmjet dy atomeve që lidhen me njëri tjetrin, dhe çift elektronik jo lidhës ose vetjak që i përket vetëm një atomi. Atëherë, forcat shtytëse ndërmjet çifteve vetjake janë më të forta, sepse ngarkesa negative e dy elektroneve është e përqendruar mbi një bërtham, pra nuk ndahet ndërmjet dy bërthamave. Pastaj forcat shtytëse do të jenë më të dobta ndërmjet një çifti lidhës dhe një çifti vetjak, dhe akoma më të dobta do të jenë forcat shtytëse ndërmjet çifteve elektronike lidhëse, pra dy elektrone ku ngarkesa e tyre negative ndahet ndërmjet dy bërthamave. E rëndësishme është edhe një herë t'i kthehemi kësaj që çiftet elektronike shtyhen, pra priren të vendosen sa më larg që të jetë e mundur që forcat shtytëse të jenë sa më të vogla, dhe kjo realizohet nëpër një kënd valentor ose kënd të lidhjes maksimal. Çfarë është këndi lidhjes? Këndi që formojnë dy fija imaginare që bashkojnë dy nga dy bërthamat e tre atomeve të lidhura në një molekul.
Atëherë, për të përcaktuar gjeometrinë e molekulës, duhet patjetër këndet e lidhjes, duhet patjetër të dim numrin dhe llojin e çifteve elektronik në shtresën valente ose në shtresën e jashtme të atomit qendror. Pikërisht i gjithë ky arsyetim mbështetet në atë që njihet si teoria e shtytjes së çifteve elektronike të shtresës valentore, pra të vendosura rreth atomit qendror të një molekule, siç është rasti ynë, ose edhe pse jo të një joni. Tek molekula e metanit, e cila ka formulë CH4, pra është ndërtuar nga dy lloj elementësh, karboni dhe hidrogeni. Karboni ndodhet e grupi 4A, ndërsa hidrogeni ndodhet në grupin e par A. Karboni, si element i grupit të 4A, ka 4 elektrone në shtresën valente ose të jashtme, të cilat i përdorë në lidhje për të formuar 4 çifte lidhës, dhe në këtë mënyrë 4 her 2 elektrone plotësohet shtresa e jashtme e karbonit me 8 elektrone, duke e bër atë të qëndrueshëm në molekulën e metanit. 4 atomet e hidrogenit do të orientohen në mënyrë simetrike, pasi rreth atomit të karbonit ndodhen 4 çifte lidhse që kanë të njëjtat forca shtytëse drejt kulmeve të një tetrahedri. Tetrahedri është një figurë tridimensionale, kështu që dhe po të shikojmë alternativat tek pyetja jonë, nuk mund të jetë kur planare, pra nuk mund të jetë alternativa A planare. Atëherë po mundohem të bëjmë ngjyrë tjetër, 4 atomet e karbonit, të cilat orientohen në mënyrë simetrike, kundrejt njëri tjetrit, drejt kulmeve të një tetraedri, me një kënd valentor ndërmjet atomeve karbon hidrogen, kënd valentor prej 109 gradësh pik 28. Atëherë po ndërtoj duke bashkuar bërthamat e atomeve që marrin pjesë në lidhje me njëri tjetrin në ndërtimin e kësaj molekule, duke ju përafruar sa më shumë përfytyrimit të një tetraedri, ku në qendër të tetraedrit ndodhet atomi i karbonit, dhe drejt kulmeve, apo në kulmet, ndodhen 4 atomet e hidrogenit. Atëherë forma gjeometrike, tetrahedrike. Në këtë mënyrë, nga A, B, C dhe D, C-ja do të ishte alternativa për pyetjen tonë. Dhe të mbarojmë dhe me këndin, pra hidrogen, karbon, hidrogen, 109.28 apo 109.3 grad, të gjithë këndet dhe këtu dhe këtu, por që në plan është e parmundur të paraqitet.